Nga kombinati kandidati mazhurancës për bashkinë e Tiranës, Erion Veliaj u ka premtuar banorve zgjidhje brenda 100 ditëve të para në krye të bashkisë së re të strehimit në banesat sociale të familjeve në nevojë. Ne duhet të shpërndajmë brenda 100 ditëve të para të bashkisë së re banesat sociale. Është e patolerueshme, e pafalshme që ne kemi njerëz që flen në rrugë, ndërkohë që bashkia ka apartamente që flen bosh. E patolerueshme. Kjo është arsyeja pse në mbledhjen tonë të parë të këshillit, i kam kërkuar dhe këshilltarëve që të përgatisin materialin për të shpërndar banesat sociale. Veliaj ka kërkuar vot nga partitë e koalicionit me qëllim realizimin e të gjitha projekteve. Zotimi parë, 3 mensa sociale për të ofruar ushqim falas për shtresat e nevojë, 5 qendra ditore për të moshuarit. Programin integrimi social përmes cilit do të ofrohet punë në shkëmbim të ndihmës ekonomike për gjithë ata që dëshirojnë të kenë një punë me kohë të plotë. Se sa ndihmën ekonomike, garantimi i aksesit në institucionet publike të Tiranës për gjithë personat me aftësi të kufizuar. Shpërndarje brenda 100 ditëve të para të 385 banesave sociale që rinë pen, hartimi një politike të mirëfillt për strehimin social në bashkinë e Tiranës sipas propozimeve që bëm. Veliaj ka përsëritur edhe një herë ftesën e tij për një debat publik në drejtim të krejot aktual të bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha.